Sot është dita për të bërë një nderimin e të rënve, është dita e dëshmorëve dhe ne si Parti Demokratike i nderuam dëshmorët pavarësisht bindjeve politike, si nacionalistët dhe dëshmorët e krahut tjetër. Por ideja është që nuk kemi ne për ata që do ta zgjidhim konfliktin e vjetër kush kishte drejt, rëndësi ka të gjithë ata qytetarë shqiptarë të cilët dhanë jetën, guxuan dhe u përpoqën për shlirimin e vendit pavarësisht pikpamjeve të tyre apo ideologjive të tyre, ne kemi për detyrë të respektojmë dhe të nderojmë. Por nuk është thjesht një vizitë në varëzat të dëshmorëve, nuk është thjesht një kujtim, është dhe reflektim. Është reflektim për të kuptuar se për çfarë luftuan ata njerëz. Ata luftuan për ta shliruar Shqipërinë nga pushtuesi. Ndërkohë që sot qytetarët shqiptar kanë një tjetër detyrë. Kanë për detyrë të mbrojnë lirinë e tyre, të fituar me mundë sakrifica pas rënies së komunizmit dhe manifestimet të mëdha që bën qytetarët shqiptar, por kanë për detyrë njëkohësisht të mbrojnë demokracinë, të mbrojnë pluralizmin. Dhe për këtë kërkohet reagim. Nuk kërkohet ndonjë sakrificë të madhe, nuk kërkohet të japi kush jetën, por kërkohet të ketë një reagim qytetar të fortë për ta shliruar Shqipërinë nga pushtimi tjetër, nga pushtimi i oligarkëve, nga pushtimi i atyre të cilët duan ta mbajnë peng demokracinë shqiptare dhe ta kthejnë në një pushtet të përjetshëm për familjet e tyre. Për fatin e keq janë pasardhësit e atyre pinjollëve të cilët e mbajnë Shqipërinë 50 vjet të izoluar. Pra Shqipëria duhet të çliruar jo nga njerëzit, por duhet çliruar nga ideologjitë, duhet çliruar nga ideologjitë e dëmshme, duhet çliruar nga makuteria. Kjo është detyra që duhet të plotësojmë sot për të qenë në rregull me historinë e shkuar dhe me historinë e së ardhmes së fëmijëve tanë.